Samiti I krerëve të shteteve vuri në fokus situatën e tensionuar në rajon. Hetimi I ngjarjeve në Kumanov, stabiliteti dhe mos ndryshimi I kufive, ishin mesazhet kryesore që erdhën nga krerët e shteteve, apo përfaqësues të tjerë të lartë të vendeve të rajonit. Presidenti I Republikës së Shqipërisë, Zoti Bujar Nishani, pasi ka ripërsëritur kërkesën për hetim të plotë të ngjarjeve në Kumanov, theksoi se ajo që ka ndodhi atje nuk ka burim konfliktin ndëretnik. Pritshmëria jonë legjitime është që të ketë një hetim të shpejtë, të plotë dhe të besueshëm për këtë ngjarje plotësie e paqartësi që ka tronditur thellë jo vetëm Kumanovën dhe qytetarët e saj të pafajshëm, por gjithë rajonin dhe partnerët ndërkombëtar. Unë bëj thirrje për frenimin e menjëhershëm të përpjekjeve për ta shndruar këtë episod të qartë, të paqartë, gjithsesi të izoluar në burim konflikti të paqen ndëretnik. Dhe në vend të saj, për qëndrimin e energjive në zgjidhjen e të gjitha çështjeve me spalve, me dialog, përfshirë zbatimin e plot dhe paekujvok të marrëveshjes së ofrit. Bullgaria do të punojë për një deklaratë për të rikonfirmuar pranimin e mos sënimit të kufive kombëtar. Ne nuk duam që të ketë luftra në Ballkan, por duam paqe dhe stabilitet. Ne nuk duam që kufit të lëvizen më, por duam që këto kufit të mos jenë më të dukshëm. Ne duam që zgjidhja sovrane e popullit të Ballkanit të respektohet. Ne duam që njerëzit të bëhen bashkëpunëtor dhe jo luftëtar. Edhe Turqia u ndal tek ngjarjet në Maqedoni. Zëvendës kryeministri turk tha se tensionet politike duhet të tejkalohen përmes dialogut, ndërsa kërkoi integrimin e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Ngjarjet e Kumanovës na lanë një shije të hidhur dhe të habitur. Duhet t'i kalojmë tensionet politike përmes metodave demokratike. Maqedonia duhet të shohë dritë në fund të tunelit, përndryshe mund të humbas rrugën e errësirë. Dhe kjo është një mundësi serioze duke krijuar një agjend serioze për integrimin e Maqedonisë në BE dhe në NATO. Kjo do të ndihmonte për të zbutur tensionet në vend. Ne duhet të punojmë që kufit të humbin kuptimin e tyre. Në këtë samit morën pjesë 13 vende, ku vetëm 4 ishin përfaqësuar me president, 2 me kryeministra, 1 zëvendës kryeministër e ministri I jashtëm, 3 vende të tjera u përfaqësuan në nivel të zëvendës ministrit të jashtëm dhe 2 të tjerë nga ambasadorët e tyre në Tiranë. Maqedonia, Greqia dhe Serbia sollën në Tiranë nivel të ulët përfaqësimi, duke dëshmuar kështu marrëdhëniet e acaruara mes Shqipërisë, Shkupit dhe Athinës. Ambasadori serb në Tiranë përcolli angazhimin e Beogradit për bashkëpunim rajonal në funksion të paqes dhe stabilitetit të rajonit. Ndërsa Kosova, e cila merr pjesë për herë të parë me të drejta të plota në këtë samit, u përfaqësua nga presidentja zonja Atifete Jajaga,